miqtë ndërva bashkë detar, ja ku jemi përsëri së bashku si gjithmonë në emisionin In Out Albania. Sot të pranishëm kemi një djalë i cili po na bën një lëvizje jashtëzakonisht të madhe, Adriatik Lapaj. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe. Kënaqësi për ne që t'i dëgjojmë të gjitha të lëvizje që ju keni ndërmarrë, sepse jo shumë veta këtu ndjekin televizionin, përveç se moshën e tretë ose ata që kanë pa kohë më të lirë, të shikojnë zhvillimet se çfarë ndodh në Shqipëri. Mund të themi kemi pasur një moment kemi thënë që Shqipëria nuk bëhet. Por prapë sytë e menti kemi ande prapë. Kush është Adriatik Lapaj? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ndodhem këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me komunitetin shqiptar në New York, në Philadelphia, në këtë zonë ku do zhvillojmë dhe këto aktivitete. Unë jam avokat, jam pedagog i drejtës, jam aktivist në Shqipëri. Bashkë me kolegë të tjerë, intelektual të rinj, kemi krijuar vizion tonë, Shqipëria bëhet, e cila konsiderohet si lëvizje qytetare, lëvizje qytetare mbar popullore. Kur fillovi kjo lëvizje? Rrugtimi se cilë nga ne është i hershëm, janë vite e vite të tëra, por bashkimi jonë ka ndodhur këtë fillim vjeshte, dhe kemi nisur një rrugëtim të bazuar në 4 pika që lidhen me demokratizimin e Shqipërisë, që ka të bëjnë me të drejtën e diasporës për të votuar, pra votën e diasporës, hapjen e sistemit zgjedhor në Shqipëri duke siguruar më në fund hapjen e listave dhe hapjen e garës, ligjin për referendumet, pra miratimin e një ligji për referendumet, dhe depolitizimin e administratës zgjedhore, që do të thotë administrimi zgjedhjeve të hiqet partive politike, dhe t'i kaloj profesioneve të lira, si që janë avokat, noter, e me radhë, cilët në rast se vërtetohet se manipulojnë një apo disa vota, përveç se burgut humbasin dhe licencën, kështu që vështirësohet shumë. Se kemi marrë të nisë mjë tani në këtë moment, kur sepse dhe kjo nuk ishte menduar në fara që të bëheshe nga politikanët e hershëm, që kemi 30 vjetë tani, nga këto partitë e mdhaja. Sepse tashmë, ne problemet i kemi ditur, unë i kam ditë shpesh edhe më herët. Jemi angazhuar si aktivist gjithmonë më shumë në vitet e kaluara. Por jeta është eksperiencë, është mosh. Tashmë u poqën kushtet që ne të kemi eksperiencën e nevojshme dhe besimin e nevojshëm të publikut, si pasoj historikut tonë në rrugëtimin e deri tanishëm, që të mund t'i marim përsipër atëveot tonë këtë rrugëtim, i cili është një rrugëtim i një rëndësie të veçantë. Ky rrugëtim bazohet mbi rregullat, mbi parimet dhe si tio fton të gjithë shqiptarët që të bashkohen për të imponuar rregullat përbashkëta. Pra fton të majtë, të djathtët, ata që nuk janë marrë me parti politike, sepse të gjithëve u vlen të ketë rregulla të drejta parimore demokratike. Pra të gjithëve, si një të majtë, si një të djathtë, si ati që jeton në Shqipëri, si ati që jeton në Amerikë, po ka pronat apo prindrit apo familje në Shqipëri, i vlen që garat jetë hapur që kur voton, mos votoj atë që imponojnë, po të votoj atë që performon më mirë për interesat e veta dhe të kombit vetë. Të gjithë diasporës, qofshin këta të majtë apo të djathtë, me parti apo pa parti, i vlen të votoj. Pra, ta ketë mundësin, pas ta e ushtron apo jo, kjo është çështje tjetër. Dhe këtu ne nuk mund ndahemi në palë. Për këto rregulla duhet bëhemi bashkë, pasi ti kemi imponuar këto rregulla demokratike, dhe vendi jonë të jetë vendosur në shinat e një rrugëtimi demokratik, atëhere ne kemi komoditetin si popull dhe si shoqëri, që të mbështesim më të mirët, pavarësisht nëse janë të majtë, të djathtë, apo të një lëvizje të re. Pra nuk është se kemi dalë në këtë rrugëtim për t'i thënë, hiqni ju ata dhe vendosni Adriatikun, ose Florin, ose Edlirën, ose... Jo, kemi dalë për të thënë që hajtë vëmë rregullat, dhe pasaj më të mirët votojnë me atë subjekt që janë. Se mundet të majtët në Shqipëri të prodhojnë, Partia Socialiste të prodhojë me garën e hapur super ekip cilësore dhe të japë një ofertë shkëlqyer, apo Partia Demokratike të njëjtën gjë, apo nëse këta se bëjnë edhe njerëzit na besojnë ne dhe ne si një lëvizje e re, mund të afrojmë kapacitetet jashtëzakonshme dhe intelektual kalibri dhe njerëz të ndershëm, mund të ndryshojnë, se partia nuk është një dhënë që lind me njeriu edhe vdes me njeriu. Njeriu është në proces, e ndron mendimin, avancon, kështu që ne po luftojmë për rregullat. Pastaj pasi ti vëmë rregullat, fitojmë më mirë. Cilat kanë qenë lëvizjet e kësaj organizate?
Deri, momenti që ju jeni organizuar, jeni... Lëvizja ka nisur rrugtimin e vet duke kryer takime brenda vendit në njësër qytetesh, takime në diaspor, në kuadrët këti rrugtimi është kemi datës 16 dhjetor në orën 17:30 në Lehman College The Lovinger Theater në New York, në Bronx. Lëvizja ka shkuar dhe në zonat rurale, është një rrugtim i cili konsiston në një bashkëbisedim me qytetarët për t'i dëgjuar ata se çfarë mendojnë për propozimin tonë për 4 pikat për demokratizimin e vendit, për të mbajtur shënime, për t'i reflektuar nëse në një program për cilat lëvizje kanë pasur përveç Shqipëria be. Në ç'kuptim? Po më çfarë organizimesh keni bërë të tjera përpara kësaj nisme të tani? Ah, okay. Ne jemi njërës të angazhuar, unë jam avokati së drejtës dhe jam angazhuar edhe me çështje dhe drejtave të njeriut në Shqipëri. Personalisht kam kryuar praktikat e para dhe me kolegë të tjerë me grup punë sigurisht për trajtimin në kohë, pra për shpërblimin e dëmeve që vinë si pasoj e mos trajtimit në kohë dhe në sasinë e durë me ilaçe në Shqipëri dhe kryesisht me fokus sëmundjet e rënda si që janë kancerat, leukemitë e radhë apo hemofilia. Këto kanë bërë që në sistemi tonë shëndetësor të iden hapa dhe të detyrohen që të merren masa për sigurimin e ilaçeve, sepse këto praktika i kanë krijuar mundësi qytetarëve që të hapin pa ditë dëmi për të kërkuar dëmet që u vijnë. Unë jam angazhuar për të krijuar praktikën e parë në historinë e vendit tonë në jurisprudencë sa i takon masave që duhet merren në mbrojtjen e jetës në sigurinë në plazhe, pra njerëzit që mbyten si pasojë mungesës së kushteve të sigurisë. Ne jemi angazhuar për çështjet ekonomike dhe për procese që lidhen me fushën afmbajtëse të patos marinzës, ku kemi udhëhequr proceset e shpërblimit dëmeve për banorët që janë dëmtuar nga proceset e pa drejta nafëdhjerëse që nuk bëhen kushtet e kriteret teknike. Jemi angazhuar dhe jam një nga udhëhecësit e protestave kundër importit të plerave dhe kemi ndalë atë ligj dhe Shqipëria sot të paktën formalisht nuk importon, se informale unë nuk di të them. Jemi ndër organizatorët dhe bashkëpunëtorët për ndalimin e armëve kimike në Shqipëri, ndër organizatorët e protestave të mëdha për të ndaluar disa njësër ligjesh që lidhen me super gjobat 100 milionshe për ligjin për procedurat tatimore apo 10 fishimin e tarifave vendore në qytetin e Tiranës. Unë personalisht kam qenë bashkëpunëtor dhe autor në njësër ndryshimesh në projekt ligjet që janë kaluar në Parlamentin e Shqipërisë si antar i shoqërisë civile, si ligji për strehimin ku kemi propozuar mbi 18 nene të cilat kanë krijuar mundësinë qytetar të marrin një shërbimesh e me radhë për të mos u lodhur. Ndërkohë kolegët e tjerë, zonja Elira Çepani është absolutisht një nga aktivistet më të njohura dhe më të angazhuara sa i takon të drejtave të grave, barazisë në vendimmarrje, angazhimit grave në politik, fal angazhimit saj është siguruar të arrihet me ligj kuota 50% për përfaqësimin e grave në institucionet qendrore të vendit dhe në politik bërje në parlament. Florian Bina është një qytetar i angazhuar përmes artit të tij, ai është munduar të godas fenomenet e padrejtat politike dhe të shoqërisë sonë dhe me profesionin e tij ai është munduar që jo thjesht të jetë një njerëz që bën humor, por të jetë edhe një njerëz që përmes humorit vën në dukje fenomenet e gabuara të shoqërisë dhe se si ato përmirësohen. E për të mos u zgjat për kolegë të tjerë, të cilët mundohen të jenë njerëz të drejtë, ndërshëm profesionet e veta në fushat e veta dhe ky ekip përbëhet nga profesionistë kryesisht të rinj, po kur themi të rinj, jo fort të rinj, se profesionistë nga 10-15 vjet në profesion, të cilët në sektorët e vet kanë një emër të mirë, reputacion të pacënuar nga korrupsioni, nuk kanë mbi supe vendimarrje që i kanë hyrë në hak shqiptarëve në këto vite të tranzicionit. Ky është ekipi jon, me pak fjalë, dhe rrugëtimi. Nga vjen ky grupim, vjen nga shoqëria civile apo nga ndonjë parti? Jo, grupimi është bashkim njerëzish të paangazhuar në politikë më parë, kryesisht të cilët edhe kur kanë pas angazhime kanë pas nivele ekspertize, janë profesorë të së drejtës, si profesor Elvis Çela, profesor Dritan Hoti, profesor i drejtës ndërkombëtare. Në gjykimin tim nga më të mirët që ne kemi në Shqipëri, profesor Elvis Çela, profesor në Fakultetin e Drejtësisë, janë ekonomistë shumë të mirë, si zoti Vasil Dajko, është kolegi avokate, Dorina Andrejaj, e shumë të tjerë, se unë i nisi përmëndësh, dojë i përmëndësh tërë pas taj se... Mund nga plasër se kush do tjetë rrugëtimi të gjithë, do me thënë, lëvizje stua Shqipëria, be. Poj, po... Dhe pse mendoni se diaspora do të luaj një rol djerëzakonishma?
Kini parasysh nëse do të ndihni në vazhdimësi aktivitetin ton, ne kemi një qasje ku diskursi jo nuk bazohet të maokimi, sharja, e menav e të shkuarës, sepse njërës të edin dhe vërtetën, por bazohet të vizioni për të ardhme, se si mund të ndryshojmë dhe të bëjmë më mirë të ardhme. Rrugëtimi jon kalon përmes një standardit të ri të debatit publik, që nuk merret me sharjen me libër shtëpie të njërit e tjetrit, as me fëmijët e njërit, as me gruan e tjetrit, por me as me prindit e ndonjë tjetri, por merret me ide, propozime, diskutim dhe debat fort mbi çështjet cilat lidhen me interesin publik dhe nga ana tjetër një standard të ri sa i takon të bërit të gjërave. Pra jo thjesht t'i themi gjërat, por t'i shoqërojmë edhe me hapa konkret se si ne i mendojmë për zgjidhjen e tyre. Për shembull, nëse flasim për hapjen votën e diasporës, ne vetëm 3 ditë më parë kemi dorëzuar në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë 140 deputetëve një draft propozim projekt ligj të shkruar konkret, të punuar në një grup i gjerë ekspertësh, pedagogë të drejtës për të mundësuar votën e diasporës. Pra, nga e thëna që bëm dhe konstatimi, shkuam në propozim konkret, janë qindra orë pune të këti stafit mrekullueshëm të cilët e çojnë gati në parlament tuaj, se ne nuk po themi të miratohet si që kemi çuar ne, se aty ka vend për diskutim, mund të përmirësohet, mund të shtohet në një mas tjetër, mund të bëhet edhe më i mirë se aq. Por, ne kemi çuar një punë që mbesoni që është 90% gati. Pra, mund të ketë vend për ta bërë edhe më të mirë, por është gati. Çojmë së shpejti propozimin për hapjen e sistemit zgjedhor, që do të thotë hapjen e listave, dhe ky do të jetë propozim konkret ligjor. Do të çojmë shumë shpejt, pra brenda një muaj, propozimin për ligjin për referendumet. Pra, këto që ne e kemi kthyer si kauza qendrore për demokratizimin e Shqipërisë, nuk po i lëm thjesht e fjala, po i shoqërojmë me aksione konkrete dhe me propozime konkrete të shkruara, të cilat do të depozitohen në parlament. Nëse këto nuk merren parasysh, do ndjekim hapat kushtetues, që janë mbledhja 20.000 firmave për secili nga projekt ligjet dhe shkuarja në parlament si iniciativë qytetare. Kështu thotë kushtetuta, mund ta çojë një deputet ose 20.000 zgjedhës. Nëse dhe ato rrëzohen, se mund të ndodhë që të gjithë bëjnë kundër për ta lejuar qytetarin që të votojë listat hapura ose të votojnë diasporë, atëherë shqiptarët do e kenë edhe më të qartë se çfarë përfaqësojnë ata që janë në parlament dhe diaspora do ketë edhe më të qartë se kush nuk i lë të votojnë dhe ne pastaj një ditë jemi detyruar të shkojmë të përbahemi në zgjedhje dhe të krijojmë një alternativë të re politike e cila kërkon pastaj t'i bëj vetë këto të cilat sot i aspiron për t'i bërë bashkë, të gjithë bashkë. Keni pasur ndonjë ofertë nga këto parti? Gjithmonë. Gjithmonë. Pse pikërisht ai ka kërkuar që afrohemi dhe ne t'i bëjmë këto gjëra ku në një kohë duke qenë në pushtet ata mund të kishin mundësi për t'i bërë? Jo, kur them gjithmonë ofertat kanë qenë të tipit funksione poste historitë jo. Nuk më thon asnjë gjë. 300 individë. Nuk më thon asnjë gjë, nuk na thon asnjë gjë. Shqipëria është një fazë që nuk ka më vend për akrobaci. Ne duhet tashmë të gjithë të marrim vendime të rëndësishme për të siguruar futjen e vendit në shina. Dhe shumë e rëndësishme. Pastaj në momentin që e fusim në shina, se nuk e kemi. Është një destinacion tutje që duhet arritur, por nuk e kemi në atë drejtim. Vendi po ecën në një drejtim tjetër, kështu që e ka të pamundur të arrijë në destinacion. Ne si punë të parë duhet ta fusim në drejtimin e duhur. Në momentin që futet në shina, atëherë pastaj punojmë bashkë apo secili mjan për ta shtyrë sa më shpejt procesin drejt arritjes destinacionit, demokratizimit plot edhe rritjes së mirëqenies ekonomisë, se qëllimi final është ekonomia, është mirëqenia e qytetarëve. Mirëqenia do të siguronte jetesë të mirë për qytetarët, do të siguronte që edhe shqiptarët e diasporës, po dhe të Amerikës, pse jo, ta shikonin seriozisht mundësinë e jetesës në të dy vendet paralelisht. Shqipëria ka një klim të mrekullueshme, ka një pranverë dhe një verë të jashtëzakonshme. Edhe s'po them që të gjithë shqiptarët e Amerikës mund të kthehen përfundimisht, por mund ta kalojnë jetën dhe ta zhvillojnë biznesin këtej dhe andej. Pra ne kemi një pasuri të madhe aty që është dhe e juaj, nuk është vetëm jona. Isha në një udhtim në një ishu të vogël të Greqisë dhe aty ishin emigrantë që kishin në vitet 30, 40, 50 në Australi
Dhe tashmë prej viteve 90 e këtej kishë ndodhur procesi kthimit të madh, që do të thotë fëmijët dhe niprit atyre që kishin ndikuar, kishin kthyer dhe kishin investuar në shërbime, hoteleri e me radh për të krijuar një jetesë të shkëlqyer dhe thuajse gjithë komuniteti që kishin ndikuar, thuajse që e kthyer prapë në adeun e vet. Pra ky është një proces, ne kemi një vend të jashtëzakonshëm, Amerika është këtu një është një komb i madh, është edhe shteti jon në një farë mënyrë se shumë shqiptar kanë dhe shtetësinë e këtij kombi të madh, por në fund ditës ne origjinën tonë e kemi aty, e kemi në Mesdhe, e kemi te ai vendi jon jo shumë i madh, por shumë i bukur. Po cila do të jenë ato që ne do jenë të besueshme që ne si emigrant për shembull, që jemi larg, edhe zhvillimet që janë aty ne i shikojmë kështu në largësi, ose kur vim shkelim, edhe shikojmë ato 2.3-4 që janë jashtë, kurse ata njerëz janë aty i shikojnë më de facto gjëra. Po, e vërtetë është kjo. Cila do të jenë ato më të besueshme që ne do të themi që po. Shqipëria bëhet me këta ndjenjë të ri, me këto vajza, me këto ide të reja dhe ne të shkojmë me kënaqësinë më të madhe të bëjmë të gjithë procesin që ju keni vendosur. Shiko, parimet dhe rregullat janë baza. Nga aty nisë çdo gjë, janë themelet. Pra që të flasim ne të diskutojmë për shëndetësin, arsimin, drejtësin, kulturën, artin e më radh, duhet që së pari shtetin ta kemi në bazamentin e duhur. Pra duhet që rregullat na garantojnë që më të mirët e secilës fush të promovohen dhe të na udhëheqin. Më të mirët në art, më të mirët në sport, më të mirët në shëndetësi, në drejtësi, ekonomi, jurisprudencë e më radh. Pra, nëse ne vëmë rregullat bazë, ku shoqëria konturohet dhe përcaktohet kush dhe si hecën, atëherë gjitha fushat fillojnë dhe funksionojnë. Pastaj nëse diskutojmë se çfarë mendon Adriatiku dhe lëvizja jonë sa i takon mënyrës se si mund zhvillohen, sektorët ndryshëm të vendit tonë, unë të them që për shumë për ne bazës çështja e pronës, që do të thotë zgjidhja e njëri përgjithmonë duke parë të vërtetën në sy me çdo kosto ekonomike dhe eliminimi përfundimtar i vllavrasjes së shqiptarëve për pronën. Si do ta bëni këtë ndryshim? Po kjo është një çështje mos gaboj. Jo, kush është ky? Ka disa mendime që është shikoj një rëmuj Shqipri, se unë nuk kam vetë pasurinë. Është bërë rëmuj vërtet sepse me ligjin 7051 unë ndar toka bujqësore. Me ligjin për privatizimin e ndërmarrjeve bujqësore, aty ku kishte tokë bujqësore njëri ndërmarrjen, atë godinën e privatizoi tjetër. Ja, po ta shpjegoj. Ndërkohë aty shkoi dhe legalizoi dikush tjetër. Ndërkohë që aty ka pasur të drejtën si ish pronar një tjetër. Dhe këto kanë krijuar mbivendosje të shumta të pronave dhe probleme dhe konflikte të pashuara në Shqipëri deri më sot. Ky është problemi i madh i cili kërkon një zgjidhje të madhe. Nuk ka asnjë gjë të pamundur. Zgjidhja duhet të jetë bazuar mbi dhëna ekonomike të tregut dhe mbi një formulë të drejtë, jo me hile. Që do të thotë, për ata që janë pronar, cilët trashëgojnë pronën nga sërgjyshrit apo gjyshrit e tyre, por që ajo pronë sot është devijuar për shkak se është privatizuar nga dikush tjetër apo është ndërtuar pa leje me radhë me radhë dhe nuk ishte kthyer fizikisht, duhet që nga shteti jon automatikisht të njihet vlera e pronës sipas vlerës së tregut sot. Dhe kjo vlerë tregu, për shkak se mbart një vlerë të madhe, mund të pjesësohet nga shteti shqiptar me këste, që do të thotë qytetari, lidh kontratë me shtetin dhe i paguhet me këste, por gjithmonë e plot vlera, jo gënjeshtërta, siç bën deri më sot. Absolutisht po, sepse merret vlera finale dhe vlera finale përpjesëtohet me numrin e kësteve që ti lidh kontratë me qytetarin. Pra, nëse unë ty të kam 1 milion dollar si shtet, nuk t'i jap dot me një këst, por do t'i japim 15 këste dhe për çdo këst që të vonoj, do t'i jap dhe interesin bankar sipas interesit të Bankës së Shqipërisë, sikur ti kisha ato lekë në bankë. Por në fund, në finale ti do marrësh vlerën tënde, hakun tënd. Ne nuk mund të themi që ti sot vlera prona vlen 1 milion dollar, por do t'i japim 50.000 se kshu e bëjmë formulën e, jo. Ky është një shpronësim i dytë. Kjo nuk është një formulë e tretë. Nga ana tjetër, nuk ka nevojë që gjithë vlerat jepen në para. Përkundrazi, një pjesë e madhe, shumë e madhe ka hapësirë për të konvertuar në pasuri konkrete, pra në trua o fizik, që do të thotë ne pas kemi pronat jashtëzakonshme në bregdet, t'ia u japim falas apo me 1 euro investitorëve strategjik, qindra e qindra hektar. Përse shteti shqiptar të mos krijojë një master plan në një zonë të caktuar për të krijuar një zonë me plan urbanistik dhe me parcelat ndara ku të bëhet konvertimi i tokës së atyre që janë shpronar, pa që duan zgjedhin dhe të marrin një parcelë në bregdet. Pra nëse ti ke pasur 5 hektar në Kukës,
dhe ajo tokë nuk ekziston më dhe nuk të kthehet dot më fizikisht, ty të jepen dy alternativa. Një, o vlera reale e tregut, bazë të një kontrate që ne e lidhim si shtet me privat dhe unë ta shlyej për 12, 15, 18 vjet në raport me fuqinë ekonomike të shtetit, ose ti ke drejtë të zgjedhësh që ta konvertosh 5 hektar në kukës, tokë bujësore, me 5.000 metra apo 7.000 metra në bregdet me një leje të miratuar para prake ndërtimi dhe ti e ke gati për zhvilluim. Pra, formula ekziston se për sa kohë ka prona të cilat jepen me investime strategjike dhe jepen falas. Atyre që janë shokët e vetë politikës, unë besoj që ka prona për të bërë konvertimin për ishpronar dhe kjo të zgjidhet njëre mirë. A dhe uim prona ime, që do thot ne duhet a nisim pa diskutim nga zgjidhja kësaj plaket madhe sociale. Nga ana tjetër, është arsimi. Vizionin tim, ne nuk mund të rrim dhe t'jemi nga vëndet me investimet më të vogla në arsim në Europë. E kemi sot rreth 2.5 dhe në 2.8. Ata thonë 2.8, por në gjykimin tim nuk i kalon 2.5%. Ndërko, vëndet që ja kanë dalë dhe janë zhvilluar kanë qenë mbi 7, 7.4, 8, 8.4, 9.4 ka. Dhe asë ti Norvegjisë, Izraelit, Singaporit, Koresë Jugut. Pra nëse ne duam që vëndin tonë ta shkëpusim nga mjerimi dhe varfëria, duhet investojmë të fëmijët tanë. Që do të thotë të bëjmë një sistem arsimor ku fëmija shkon mëngjes në shkollë, pasi mbaron shkollën, mësimet i kryer me mësuesin në shkollë, që do të thotë edhe një fëmijë që nuk e ka prindin të aftë, se jo të gjithë prindit janë në shkollë. Por është talent, ai të ketë mundësi që të mësojë si një fëmijë që do e kishte prindin super të aftë. Dhe pasi mbaron këtë, bën e kursin përkatës të talentit, që mund të jetë në violin, mund të jetë në basketbol, mund të jetë në not, nuk e di. Dhe kur shkon në shtëpi në orën 15:00, fëmija luan me vëllezrit, motrat ose me prindrit, pra nuk merret më me proces arsimor. Ne duhet të investojmë te fëmijët tanë. E me radhë gjitha fushat e tjera. Pra ne duhet bëjmë ndryshime cilësore për ndërtuar një shtet realisht të jetueshëm dhe të mirë për popullin tonë. Po mirë, kjo nuk mund të bëhet me qeverinë aktuale tani që të binë edhe këto ndryshime ose të sap të përkrahu jeni. Dëgjoj. Kryeministri, nëse ne hapim garën dhe këta fitojnë prap, le të fitojnë. Unë s'kam ndonjë problem si e ka emri kryeministri radhës. Unë kam problem me formulën, sepse... Dakor, këta, ja. Nuk janë dakor me të rënditje që keni... Do ngelet për të parë, është dhe një vendimi gjukatës kushtetuse që i detyron, që u thot që duhet të hapë një garën, që u thot që duhet votoj diaspora, janë dy vendime gjukatës kushtetuse, që i detyron të abëjnë. Do shojnë, nëse janë pro zhvillimit apo kundër. Ne jemi duke folë për garën, pastaj me garën le të fitojmë më i miri. Sepse ka një solucion magjik gara, ka një element magjik gara. Gara të bën që ti jesh për ditë në garë edhe me vetë. Pra edhe nëse kundështari jot nuk është në nivelin e duhur, ti duke qenë në garë të hapur dhe brenda ojit tënd, je absolutisht i detyruar të performosh, në të kundër del nga loja. Në këtë kuptim, gara krijon mundësinë e kontrollit mbi qeverisjen, sepse duke qenë në presionin e votës tërkohës, dhe mundësisë që ti mund të sfidohesh qoftë brenda ojtën, jo vetëm nga kundështari politik, pra mund të sfidohet edhe një antar i partisë tënde. Ti duhet të performosh shumë mirë, në të kundërt populli të rrezon. Por nga ana tjetër gara garanton që kryeministri që vjen dhe performon mirë, të mos jetë nën presionin e X oligarku apo X deputeti që i kërkojnë leje ndërtimit pa drejta apo favoret pa drejta, se post madhe unë të rrezoj qeverinë nga këto histori. Jo, nëse ti performon, mban popullin pushtet, se një ikën tre vin. Kështu që ilaçi i kësaj historie është vetëm gara. Më besoni për këtë, nuk ka ilaç tjetër, nuk është çështje emrash. Nuk është çështje emrash. Është absolutisht çështje një formule. Përse shqiptarët kur vinë në Amerikë, shkojnë në vende të tjera të zhvilluara, shkëlqejnë dhe fillojnë të gjejnë veten dhe fillojnë të kapin ritmin? Përse? Përse në Shqipëri nuk e gjejnë veten? Se s'ka mundësi, se s'ka një sistem që garanton garën, por ka një sistem të mikut, të shokut, të paras, një sistem që duhet çdo gjë ta zgjidhësh me mik. Çdo gjë ta zgjidhësh me para. Pse ndodh kjo? Sepse sistemi i përqendruar bën që ai që është në majë i mjafton të mbaj pushtetin dhe në funksion të pushtetit ndan favore lart e poshtë dhe ti s'ke ç'i bën. Ti do bësh pjesë e formulës si qytetar, nuk ke ku shkon, se duhet zgjidhësh halli, duhet vazhdosh jetën. Ose do ikësh. Kush është modeli që keni marrë këtu nga këto rajonet që na afrohet ne që mundet të bëjmë? Kemi ndonjë model? Ka çdo vend ka specifikat e veta. Çem Kosova e ka këtë? Po, Kosova ka votën e emigrantëve, absolutisht, dhe funksionon në të shkëlqyer biles. 107.000 shtetas të Kosovës kanë votuar në zgjedhjet e fundit nga diaspora. Flas ata që kanë votuar me post, jo ata që janë kthyer fizikisht, se kanë qenë dhe mbi 100 e ca mijë të tjerë që janë kthyer fizikisht.
Kjo garanton, ndërthurjen e vullnetit të qytetarëve. Modeli Kosovës parashikon dhe sistemin e hapur, ata e kanë një sistem elisa të hapura. Ndaj ka ndodhur që kanë ndruar tre breza politike në 20 vjet. Në Shqipëri janë të njëjtë njerëz prej 92-shit deri sot. Në Kosovë në 20 vjet janë ndruar tre breza, brezi i Rugovës dhe të tjerëve, brezi i luftarëve të UÇK-s dhe tani brezi i lëvizjes Albin Kurtit e të tjerë, që sigurisht në bazë një sistemi të hapur dhe ata do kenë ciklin e vet. Dhe kjo është jeta në një shoqëri demokratike, është stafet. Ti ke një kohë tënden ku mund të shpalosësh talentin dhe të bësh vizionin tënd, por ajo kohë nuk zgjat pafundësisht, sepse një brez tjetër vjen dhe një njerëz tjetër vjen me vizion më të mirë ndoshta dhe me energji më të reja dhe e bën më mirë. Po këtu në Amerikë ju kshu e keni pra. Nuk rri dot presidenti më shumë se 8 vjet apo jo? Ne, mirë, dakord. 8 vjet, po 8 vjet nuk janë pak. Po nëse, nëse nuk punon dhe 4 rrisë, se keni president që rrinë dhe 4 ju këtu. Po. Kështu që, por, nuk mund të rrishë mbi 8, pra ka limite. Kjo është ideja. Si do t'jetë procesi i votimit? Që mund emigranti t'jetë i qetë për atë vot që do t'i japë? Projekt ligji që kemi propozuar, ne parashikon mundësin që diaspora jonë të votoj nga vëndet ku jeton, nga shpjeve vetë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pasi shpallën zgjedhjet, në një portal zyrtar i cili është i lidhur me sistemin tonë të gjendjes civile, mundëson aplikimin e atyre shqiptarve që jetojnë jashtë Shqipërisë e që duan të votojnë. Pra ke një afat X ditor, ku ti shpreh vullnetin, futesh aty online dhe shpreh vullnetin, thua unë dua të votoj me këto të dhënë. Dhe kam këtë adresë. Në regjistrimi fillimisht do me ta. Po, është portali dhe ti shpreh vullnetin, thua filani me këto të dhëna banoj në Bronx, kjo adresë, kjo kod postar, kjo zipruz, me radhë. Si të vjen posta? E kuptoj. Hop, kalon ajo, miratohet. Dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka detyrimin që 20 ditë para zgjedhjeve të të ketë çuar ty zarfin postar, pra paketën postare, e cila përmban kodin tënd unik brenda. Duhet elektronike. Në këtë fazë ne nuk e kemi propozuar elektronike sepse ka rrisje të mëdha. Është propozuar mënyra klasike e votës, e cila me postë të sigurt, e cila garanton një proces shumë vështirë të manipulueshëm, thuajse të pamanipulueshëm. Ty të vjen paketa postare, paketa postare brenda ka kodin tënd unik si zgjedhës, pra një barkod, një flet, ka fletën tënde të votimit, ka dhe zarfin me cilin ti do votosh. Ti e merë, plotëson fletën e votimit, firmos një kopje të dokumentit të identitetit, i vendos të dyja brenda zarfit zgjedhor, merë dhe kodin, e mbyll zarfin zgjedhor, merë kodin të ndunik, merë dhe këtë zarfin dhe i fut një zarf tjetër, dhe e dërgon në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në Republikën e Shqipërisë. Kur zarfi shkon në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe aty pritet nga një strukturë posaçme që është jashtë varësisë së KQZ-s dhe jashtë varësisë politikës, me një strukturë që ne kemi propozuar prej 5 antarësh që përbëhet nga një antar i avokatit popullit, një antar me short nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, një antar me short nga Këshilli i Lartë Prokurorisë, një antar me short nga dhoma kombëtare e avokatisë dhe një antar me short nga dhoma kombëtare e notarisë. Këta të 5 bëjmë pritje. Në momentin që vjen zarfi, hapet zarfi i madh, nxirret barkodi, skanohet dhe thotë ka votuar Adriatik Lapaj nga New York. Dhe ky vendbanimin e fundit në Shqipëri e ka pasur në Shkodër. Atëherë zarfi zgjedhor futet në kutinë e Shkodrës. Ose nëse dohet një zonë zgjedhore, do futet te një zonë zgjedhore. Dhe nuk e di askush çfarë ka votuar tjetri, por di që vota e filanit erdhi. Në këtë kuptim procesi është i thjeshtë, por dhe i sigurt nga çdo lloj manipulimi. Ne kemi shmang nga kjo histori dhe ambasadat tona, edhe anën elektronike për të mos lejuar asnjë mundësi transformimi të votës në gjykimin tonë. Pse është përzgjedhur një avok nga pjesa e këtyre të drejtësisë? Apo sepse vetëm nga drejtësia janë këta avokatë, jo, domethënë gjyqtarë si do të jenë këta? Jo. Pse pikrisht janë zgjedhur këta? Janë profesionet e lira që është nga dhoma kombëtare e notarisë, dhoma kombëtare e avokatisë, profesionet e lira. Avokati i popullit konsiderohet si një organ kushtetues që është aty për mbrojtur interesin qytetar, edhe është i pavarur, është organ kushtetues dhe dy organet të qeverit, nga dy qeverit e drejtësisë. Pse? Sepse në konceptin ton të
pikës së katërt të propozimit tonë që bën fjalë për depolitizimin e administratës zgjedhore, ne pretendojmë që ky proces të ndodhë me gjithë strukturën e zgjedhjeve, pra të hiqet partive politike, dhe pse me organet e drejtësisë dhe me subjektet e profesioneve të lira. Sepse kjo shoqërohet me penalitete, pra që do të thotë humbet dhe profesionin nëse ti kapesh duke bërë një devijim të vullnetit të qytetarëve. Dhe më besoni, është shumë e vështirë që një antar i këshillit lart prokurorisë të riskojë pozicionin e vet se do dikush të bëhet deputet apo dikush tjetër diçka tjetër. Kështu që këto funksione janë vënë të ativa që ta ketë shumë të vështirë manipulimin, se me një militant të zakonshëm, a ishi gatshëm o t'i bëjë dhe 3 muaj burg nëse jep një lejë ndërtimi në antëdetit, dhe cila do i rregulloj përfundimisht jetën edhe do dhe cilë para. Kurse me këto kategori profesionesh, është shumë e vështirë që ata të riskojnë karrierën e tyre për një vot, 2, 5 apo më shumë. Kjo është ideja. Ka të bëjë me jetën. Ka të bëjë me jetën, absolutisht, është investimi i jetës. Cilat janë mundësitë e kësaj organizate, do të thënë nga ku financoheni, si mbështeteni? Për gjithë teleshikuesit tuaj, organizata pas regjistrimit në qytet ka dhe llogaritë e saj bankare dhe ka dhe sistemin e financimit nga shqiptarët kudo në botë. Që do të thotë mund të futen në www.shqipria.bhet.al dhe aty kanë një opsion që thotë kontribo. Futesh të kontribo me PayPal ose me bank dhe aty ti mund të hedhësh 5 dolar, 10, 100, 1000, sa duash. Kjo është, e financojnë qytetarët e zakonshëm. Nëse ne në të ardhmen kemi një ritëm duke u rritur aktiviteti jonë, do të thotë që njërzit kanë besuar të ne, i kanë hedhur karburant lëvizjes, ne ecim para. Nëse ne ndodhë që nuk e mbajmë dot ritmin, do të thotë që njërzit nuk kanë besuar të i dëtona, nuk i kanë hedhë karburant dhe ne nuk kemi mundësi të avashëm për para. Pra, ne kemi konsideruar që bashkë aksioner të rrugëtimit të lëvizjes duhet jetë qytetari zakonshëm. Jo oligarku filan apo një dorë fshet. Jo. Bashk financus dhe bashk ortak i rrugëtimit të këtij ndryshimi qytetari zakonshëm. Që do të thotë, nëse ndjejnë www.shqipria.bhet.al kontribo. Kjo është ideja. Këtë organizatë, domethënë, Shqipria bëhet. Po. Do të shikojmë në një parti kështu. Shqipria bëhet është një lëvizje mbarpopullore e cila do të aqojnë fund të që ka nisur dhe ne do e odheqin procesin dhe në fund. Pra një ditë shqiptarët do kenë mundësi të votojnë për këtë alternativë. Po. E shemë që? Po, do ndodhë. Thështë, ne nuk i po i odheqin njërzit për t'i lënë mes të rrugës, nëse do të aqojnë fund të që kemi nisë. Pastaj, nëse njërzit mendojnë që duhet vazhdojnë si që janë, me ata që janë, me modelet që janë, janë të lirë, unë kur nuk do të bëj me faj popujnë tim. Absolutisht jo. Nëse ndodhë që një ditë, një qëmë dhe në fund, por nuk kemi sukses, se jetë është kjo, unë kur nuk do të bëj me faj popujnë tim. Do shoh faj ndosha të vetja, të fakti se si ne nuk arritëm ta motivonim sa duaj, se si ne nuk gjetëm rrugëtimin e dur, ofertën e dur, por unë të popuj nuk gjej faj. Jo, se po tjetë me kërku faj të popuj, rrinë shpi, nuk rritë mere me këtë histori. Unë besoj fort që ne do të zgjojmë nervin e qytetarit të zakonshëm kudo ai ndodhet dhe po punojmë fort edhe ardhja këtu në Amerikë është në funksion të kësaj, nuk është e lehtë, është e vështirë, sakrificë, por në fund ne do të çojmë në fund, do të japim njerëzve alternativën. Pastaj nëse alternativën nuk e përqafojnë dhe ndjehen mirë siç janë, edhe në Shqipëri aty ndjehen mirë që fëmijët u ikin, ndjehen mirë që prona tu vitet, ndjehen mirë që në spital mos ketë ilaçe, ndjehen mirë që mos ta gjejnë drejtësinë, ndjehen mirë që ta shohin deputetin filan që i bën karshiok dhe tauhet e pi 1000 euro ver në ditë ndërkohë që pensioni është 85000 lekë. Ndjen mirë që kempin e kanë ulën 79000 lekë të vjetra, pra 79 dollar, 80 dollar dhe jetojnë të lumtur me këto gjëra. Le të rrin, nuk kemi çfarë bëjmë me dorë, kemi vete. Nëse mendojnë se këto duhen ndryshuar, atëherë duhet bashkohen për të imponuar këto rregulla, jo për Adriatikun. Unë s'po kërkoj të më bëjnë mua. Unë po them ai vëmë rregullat. Dhe nesër ai që është i majt, le të votoj majtas, s'ka problem. Po të votoj një të mirë brenda të majtas, të paktën. Ai që është me PD-n, ku diun, po të votoj një të mirë brenda PD-s, jo të ta imponojnë ty. Pra, bashkimi është që ti të kesh një mundësi reale, ore të ndihesh dhe i respektuar, se që kuptim ka shkon ti dhe voton aty një gjë që se vendos ti. Sot, 30 ditë para zgjedhjeve, ne e dim 90% të parlamentit të arshëm. Pa u bërë zgjedhje. Pse? Se duke qenë lista e mbiur, ti e di që kaq mandate i merr PS-ja, kaq i merr PD-ja në çdo qark edhe
Po kështu do vazhdojmë ne. Po pse i bëjmë zgjedhjet pastaj? Po mirë bëjmë se harxojmë lekot, se kushtojnë ato 45-50 milion dollar. Më mirë i anulojmë edhe tu themi këtyre caktojini vet, edhe bëjmë zgjedhje për 2 mandate, 3 në çdo qark. Më kupton edhe marrojmë se lodhemi kotën. Kjo është gënjejmë veten. Ç'bën tote ja zotrote i thaj. Po ne bëjmë zgjedhje kot edhe pse e dim që kush do jetë në parlament. Në këtë kuptim un them ka vend për ndryshim. Pastaj nëse njerëzit e ritheksoj, ndosha duket pak e ashpër, po, do thënë e vërteta, këtë nuk duhet a negociojmë. Nëse njërzit janë mirë si që janë, të rrinë. Nëse njërzit nuk janë mirë si që janë, duhet të angazhojnë për ndryshimin. Ska rrug tjetër, profeti nuk zbret do të ndryshojnë. Kush është, do me thënë, kini bërë takime këtu në New York? Ose në Amerikën, përgjithsisht? Unë në këto thimë po bëj takime edhe me një person diku, edhe me 5 diku, edhe me 50 kam bërë, edhe me më shumë me 200 persona në New York, ku është takimi final i këtij udhëtimi këtu në këtë pjesë të Shteteve të Bashkuara, do të jetë një takim edhe më i gjerë. Un besoj fort te ky bashkëbisedim, domethënë. Po mundojmë të takoj gjithë ata njerëz që kanë shprehur dëshirën për të bashkëbiseduar, për të ndarë idet. Në këto takime, për shembull, Filadelfia e pash. Ne kemi marrë edhe opinione aty, që do të kemi mundësi të shohim. Por ju vetësi i pat, si qenë kërkesa dhe? Po njërzit e ka ndjek realitetin politiko-social në Shqipëri? Jo, e di pse ta bëj këtë pyetje, sepse unë duke qenë se këtu lëvizja, do më thënë, jeta sociale është shumë e vrapushme. Ngarkuar, po. Shumë e ngarkuar, dhe jo janë të informuar dhe shumë. Edhe ardhja këtu, unë ka i ka lënë pak, do me thënë, të distancuar, sepse thonë, a i vend zbe. Po, shiko, ka dhe në këtë ojqasje, po në pjesën më të madhe unë isho të azhënuar me informacionin, e din realitet në vendit tonë, dëshirë plot për të kontribuar për mes votës tyre për të ndryshuar, personalisht, një pjesë e madhe më njojnë për shkak të emisioneve televizive dhe rrjeteve sociale, i pëlqejnë idetë, sigurisht që puna me vështirë është në Shqipëri. Nuk për pretendojmë që të ndryshoj diaspora e Amerikës gjithë Shqipërinë. Por, ardhja këtu është në një moment që nuk është elektoral. Nuk ka ardhë njëri këtu më parë diskutoj. Kanë ardhë në njëra, po kanë shkuar aty ku ka emigrant deri diku për në një vota, në një gjë, por nuk është ardhë të flitet për parime, për t'i dëgjuar kush. Kështu që unë këtë rrugtim e konsideroj shumë cilësor, sepse është jashtë një interesi momental fushat. Fushat, po miratua vota e diasporës, do vinë shumë këtu. Madje unë do jemi lumtur, sepse do ketë fushat reale, sepse do ketë në parlamentin e arshëm deputet nga këto zona. Kështu që, nëse ne arrim të aminatojmë ligjin, e një ditë do aminatojmë absolutisht ligjin për votën e diasporës, New York dhe këto zona rreth do të kemë përfaqësues konkret në parlament, dhe atëherë pastaj lidhja është edhe më e madhe. Duke qenë se televizioni ton shihet edhe në Kanada nga diaspora, po. Edhe në Kanada dhe këtu në Amerikë, në Kanada do keni në... Po, do kemi në parim do jetë në muajin maj, në Toronto, pastaj pas Torontos do jemi në Detroit, Boston edhe poshtë në Florida. Do të vazhdoni, do më thënë maj, edhe këtu. Tashmë çfarë kemi? Ne kur e themi fjalën, nuk e lëmë në mes. Kemi thënë që do shkojmë në një tur që përmbledh të paktën 20 destinacione në diaspor. Ky që po bëjmë këtu duhet të jetë i pesti. Dhe janë dhe 15 destinacione të tjera që do të përmbyem gjatë vitit të ardhshëm. Tani çfarë kemi tani tjetër? Përveç Filadelfia unë mbaroj. Filadelfia, New York, do zbresë në Texas dhe mandej jemi në janar, në 20 janar në Athinë, në 10 shkurt në Romë, pastaj shkojmë në Köln në Gjermani, pastaj në Bruxelles, pastaj shkojmë në Berlin prapë në Gjermani, pastaj shkojmë në Itali në Perugia, pastaj prapë në Greqi. Do me thënë, do jetë një cikl i vazhdueshëm deri në fund vitit tjetër, cilit në total do ketë jo më pak se 20 destinacione të realizuara në diasporë. Ku ka përqendrim më të madh shqiptar, shkuptohet? Përveç diasporës, në një takim me këta politikanë, me këta organizmat e huaja, po do dali në ditën në vijim, nëse do ketë. Po. Mirë atëre, ne këtë javë kemi në Bronx, mos gabojë. Në ditën e shtunë, datë 16, ditën e shtunë, ora 17:30 në Bronx, në Lehman College,
The Loving Earth Theater, quhet. I pres të gjithë bashkëkomasit tan, ata që kanë mundësi të vinë, mundësi familjarisht se vinë dhe zonja në takimet tona, vinë dhe nëna, vinë dhe zonja. Diskutimi është dhe mbi çështje që lidhen me gratë, me fëmijët, nuk është çështja vetëm mbledhin burrat e sipas kanunit. Çështja është një bashkëbisedim edhe më i gjerë, kështu që i ftoj të gjithë. Atëre së ngele gjë tjetër, qoftë ashtu siç mendoni dhe ne jemi mbrapa jush. Ju jemi mbrapa dhe edhe të realizohen të gjitha këto sepse Shqipëria, domethënë Shqipëria, ne shqiptarët të diasporës sytement andej e kemi. Edhe pse ndoshta nuk i shohim të gjitha lëvizjet, por ne aty jo ne, pse s'do ta përfshi veten se unë dua e dua që diaspora të angazhohet fort, po politika aty nuk i do për arsyen se diaspora ka shumë të vështirë ta manipulojnë ata, nuk e blejnë dot as me 50 euro, as me 100 euro, nuk e presionojnë dot me vende pune, nuk i çojnë dot tatimet, nuk i çojnë dot fortet që ta rrahin e të marrin kartat e identitetit, ndaj nuk duan, po do ndodh. Kjo është proces i pakthyeshëm. Por ja duan lekët diasporës, se Shqipëria arkton çdo vit, pra ekonomia jon fut rreth 1.1 miliard dollar në vit nga diaspora. Mbahet me bukë nga investimet që ju bëni në biznese aty, në shtëpi, në restaurimin e apartamenteve që keni, të vilave, në lekët që i dërgoni familjarëve, apo në trajtimin shëndetësor që bëni për ta duke i sjellë këtu, apo duke i kuruar atje, apo për shkollat që u paguani, apo ku ka pas dhe konflikt armatosur, se unë Shqipëri quaj edhe atë pjesë tonë të atë dheut andej në Kosovë që ne na u bë zemra mal, unë kam qenë fëmijë kur batalioni Atlantiku 1-shi dhe 2-shi erdhën edhe i dolën zota deut, edhe pse ata ishin shqiptar të lindur këtu një pjesë. Kështu që nën Shqipëri thaj mos ki frikë se ke djem në Amerikë. Mua më kënaqi fakti edhe një gjë që sepse aty në Filadelfia nuk pash vetëm shqiptar të Shqipërisë. Aty kishte edhe nga Maqedonia, shqiptar të Maqedonisë. Kishte. Biles njërë nga ata u prononcua atje. Kishte. Një intervist, që do të kemi mundësi të shohim. Kishte. Po se është një gjë më e gjerë se... Do me thënë e kam fjallën që janë të interesuar. Absolutisht po. E kërkojnë ndryshimin. Po, sepse është shteti, është rënja jonë. Shqipëria është rënja e të gjithë shqiptarëve. Duam, s'duam, ajo është rënja jonë. Kush e mohon, e humbet rrugën e drejtës dhe të vërtetës në jetë. Të shpresojmë Adriatic Lapaj. Unë besoj fort që popu jonë është pjekur mjaftueshëm për të hedhur hapa cilësor. Në fund të ditës nuk po i kërkon kush ndonjë copë pushteti. Për herë të parë. Po i themi, hajde të bashkohemi, të vëmë ca rregulla edhe kur të shkojmë të votojmë, të paktën të dimë që vota jonë ka një vlerë, jo trajtohet si kështu, thjesht garnitur. Ne do të jemi me ju. Faleminderit. Edhe kur ju të jeni në maj kur e keni, ne do të mundohemi që të jemi pranë për të parë të gjithë zhvillimet që keni. Gjithsesi unë dua të falenderoj dhe në emër të gjithë atyre shqiptarëve që na shohin, kudo që janë. Shumë faleminderit edhe të shpresojmë të realizojnë të gjitha këto që sa u tham. Ndoshta edhe ke lam ndonjë diçka që nuk po ta kemi mundësi prap. Të shtunën shihemi në Bronx. Të nderuar miq, të nderuar bashkëdhetar, kjo ishte biseda me Adriatic Lapaj edhe të gjithë atyre njerëzve që janë në mbështetje të kësaj nisme. Shqipëria be. Miropafshim.